Çüşə mə nən? Miriam, djaliam. Mir, pak e lodhëm po, Miriam. Shumë moshatarë të kujtimit do të kishin pas dëshirë me konë vend në tina. Kush ja së më dhimet kujtimi? Sa më dhimet blerim? Ai nuk e gëzoj lirinë e Kosovës. Në zemre jam. Qikë jam. Gjushja ju ka juve, nuk kam më mërcit. Shqyqë shqyqë kam.